Donald Trump mendon se është i vetmi që mund të shmang luftën e tretë botërore. Këtë e deklaroi para mbështetësve të tij republikan në Georgia me zotimin se pasi të zgjidhet president, para se të hyjë në shtëpinë e bardhë do t'ia fund luftës në Ukrainë. Deklarata vjen pas konferencës së presidentit rus Vladimir Putin se ushtria e tij po shtyon ofensivën e Kievit dhe po marshon përpara me planin fillestar. Shpërthime u raportuan në Kherson dhe rrethina, ndërsa koha për paqen duket ende e largët. Madje Kremlini rëzon edhe mundësinë e bisedimeve për paqen. Kështu deklaroi zëdhënësi i tij Dmitri Peskov, sipas të cilit Moska nuk sheh as themele të brishta mbi të cilat mund të ndërtohet dialogu. Sipas Kremlinit, mungesa e hapjes së Kievit ndaj negociatave vjen nga një kombinim i tre faktorëve, duke përfshirë hezitimin, mospërgatitjen dhe mungesën e lejes së Ukrainës për të hyrë në dialog nga ata që i cilëson sponsorët e saj perëndimor. Kësaj të fundit, Donald Trump kërkon t'i jap një pikëthese me një tjetër politik të jashtme të Amerikës nën presidencën e tij të re.